Nama dhe mirë se vini në Kallëzo për një me. Rundi I parë I zgjedhjeve lokale përfundoi pa incidente të mëdha edhe me mjaft qytetari. Gjatë gjithë fushatës zgjedhore, ekipet tona të specializuara kanë monitoru rrjete sociale, kanë monitoru media edhe televizione për të identifiku rrjedhën e dezinformatës edhe cenimin e integritetit të informacionit. Sonte do të flasim për ndikimin e dezinformatës gjatë dhe para zgjedhjeve, duke dhënë edhe disa rezultate të para të monitorimit të këtij aktiviteti që u krye gjatë një muaji. Ekipet tona kanë realizu monitorim gjatë këtyre ditëve dhe sonte do t'i kallëzojmë këto rezultate. Në studio janë me neve Visar Prebreza, që është redaktor I Krypometrit, që është mekanizmi që I mbikëqyr dezinformatat Kallëzo.com, Besnik Berisha në anën time tjetër, I cili është kryetar I Komisionit të Pavarur të Mediave, KPM, edhe Kreshni Gashi, kryeredaktor në Kallëzo.com. Po fillojmë Kreshnik prej teje që I ke mbikëqyr ekipet, dje I patët ekipet në teren. Mas pari për ditën e zgjedhjeve, kallëzojmë çfarë roli ka pas dezinformata prej gjithë këtij grupit njerëzve që ishin në teren dje. Roli dhe impakti dezinformatës në shoqërinë tonë është bukur I madh dhe ka efekt edhe në jetën politike, edhe në jetën publike, po edhe në jetën personale të njerëzve. Pra në secilin vendim të cilën e marrin njerëz në Republikën tonë, ne po mrrim me konstatu që vendimet po merren për shkak se njerëzit janë prej e dezinformatës. Realisht çka kemi bën në muajin e fundit është njëra prej ndërmarrjeve më të mëdha deri tash e cila është iniciuar në monitorimin e rrjedhës dhe identifikimit të burimeve të dezinformatës në vendin tonë, duke u fokusu fillimisht në dezinformatën e cila vjen prej vendeve të cilat na nuk I kemi mike apo prej vendeve të cilat dëshirojnë me interferu Kosovën duke përdorur dezinformatën dhe pastaj duke kalu te dezinformata e cila vjen prej rajonit dhe duke vazhdu mas nej edhe me dezinformatën e cila prodhohet mbrana vendit tonë. Gjithashtu monitorimi jon është duke identifiku kanalet mbi të cilat shpërndahet dezinformata. Përpos burimit ne jemi tu I pa edhe kanalet se çu shkon dezinformata në kategori dhe në komunitetet të ndryshme duke synu që gjithmonë me pa edhe dallimin midis komuniteteve, pra që shkon dezinformata te qytetarët serb, që shkon dezinformata te qytetarët shqiptar. Realisht kjo ndërmarrje kaq e madhe është pjesë e një pune të përvitshme të cilën e kemi bërë si ekip, pra na që 3 vite tashmë veç identifikojmë rrjedhën e dezinformatës ruse, kineze dhe dezinformatës religjioze e cila vjen në vendin tonë. Në raportet paraprake kemi konstatu probleme serioze, tentativ me ndiku zgjedhjet e po ashtu tentativ me ul besimin në institucionet tona, edhe tash përafërsisht dhënat janë të ngjashme, pra ka tentativ me ul besueshmërinë në institucionet e rëndësishme të shtetit, ka tentativ me e ul besueshmërinë në procesin zgjedhor, edhe ka tentativ që komunitetet e caktuara me u nda prej shtetësisë Kosovës, me kriju ndasi, kisha me thonë ndëretnike në vendin tonë. Ajo që duhet me u kuptu gjatë këtyre ditëve gjithmonë është mënyra se çysh kjo dezinformat vjen dhe fatkeqësisht jemi tu konstatu gjithmonë ndryshim të teknikave dhe metodologjisë se çysh dezinformata po shpërndahet edhe tek trit po tek moshat e vjetra. Gjithmonë duhet me kuptu që zhvillimi I teknologjisë po na bën hala më shumë më të cenueshëm në këtë drejtim. Visar, a mrit me zbulu në këtë monitorim që keni bo, a mrit me zbulu kush o financuesi I këtyre dezinformatave? Ajo që kemi arrit me pa është që Facebooku Meta ta jep mundësinë që postet që janë të sponsorizuara për kohë politike me ditë personin I cili e ka bo sponsor ata, pra është numri I telefonit. Kjo nuk do me thonë që na kena me arrit me I kontaktu persona sepse shpeshherë vendosen numra që janë fiktiv, mirë po e kemi bo aktualisht një listë njerëzve që kanë bo sponsorizime në Facebook të disa prej postimeve cilat kanë qenë të rreme për disa prej kandidatët që kanë qenë në garë për kryetarët komuneve. Përveç kësajna, ajo që dihet është që një pjesë e financimit vjen prej shërbimeve të huaja, në këtë rast prej Serbisë, që kryesisht financon media që janë në gjuhën serbe për prodhimin e informacioneve që janë të rreme, por po ashtu kemi parë edhe tash disa prej arrësimeve se cilat gjykata duhet me dhënë verdiktin e tyre.
Një çështje tjetër që duhet me diskutu është financimi i rrjetit propagandistik rus Pravda. Kjo është një rrjet që është në 80 gjuhë botës dhe gjeneron lajme në gjuhën shqipe edhe në gjuhën shqipe dhe kemi parë që janë publikuar qindra artikuj sa i përket zgjedhjeve në Kosovë. Shumë njerëz Visarini të folë si teori që dezinformatat financohen prej shteteve të huaja. Por shumë pak njerëz mrin me dokumentu. Qysh e ki dokumentu, faktu të origjinën e qëtënet hollave. Më thonë, ti shkruan në fund raporte cilat po bohen për Komision Evropian, shumë faqe po bohen për ambasadën angleze, duhesh me i faktu. A ke mri me faktu që atë? Në rastin e Pravdës nuk është vështirë për shkak se dihet që është rrjet propagandistik i financuar prej Kremlinit dhe janë bëhu lumti me studime në për shtete tjera, se kjo këtë vonë ka fillu me publikuar në gjuhën shqipe. Synimi tyre fillimisht ka qenë edhe në gjuhë të tjera. Sa i përket këto mediave të tjera, na i shohim e kemi bërë në të kalumen, domethënë Media Ownership, që ka qenë një projekt për mi pa kush janë pronarët e medjave, kush janë njerëz e lidhur të medjave, dhe na e kemi bërë rrjetin edhe për media që në gjuhën serbe, dhe ato kemi pa që disa prej medjave që funksionojnë në Kosovë janë direkt të financuar prej qeverisë së Beogradit. Mirë po, ajo çka dihet është që sasia e madhe e parave që ka hyrë në rrjetet sociale jo direkt prej partive, po prej faqeve që kanë sponsorizuar në emër të partive. Dhe këto, na nuk mujna mja që të gishtin me thonë jam pare të këti shteti ose të ati shteti, po definitivisht nuk jam pare të pastërtara. Për shumica kemi të bëjmë me pare të pista të financuar, do më thonë të fituara prej mënyrë kriminale, qoftë tender, qoftë edhe drogo ose diçka tjetër, për shkak se sasia e parave që ka hyrë në rrjetet sociale, sidomos për i faqeve që nashtë as nuk e kanë qendrën në Kosovë, për mi ataku liderët e caktuar, është këgja e madhe. Kur po them liderët e caktuar, mos të merë dikush që ka qenë atakun vetëm lideri njërës parti politike, po kanë qenë të atakun pothuajse pjesa domthonjë gjitha partit politike, liderët na për komunat të ndryshme. Domthonjë prej Prizrenit në Prishtinë, në Drnas dhe në komunat e tjera kanë qenë të atakun prej këtyre informacioneve që kanë qenë të rreme. Mu lidhet veç me financimin edhe për me bot qartë, si verifikus të fakteve, si studius, na e kemi të pamundur me hyrë njerëzve në kontot e tyne dhe me pa çka kanë mrena kontove të tyne. Mirë po, ajo çka në muajin e fundit kemi pas si rezultatet e hulumtimeve, neve na tregon që për shembull kemi zbuluar një fond të cilën OKI-ja e ka nxjerrë jashtë prej 2 milion euro dhe i cili ka shku për punë të tilla. Pra dhe njerëzit të cilët i kanë marrë këto media, këto mjete, supozohet që një pjesë e tyre kanë shku për me pagu kontent i cili është prodhuar në media të ndryshme dhe nuk dihet cili ka qenë rezultati i saj. Që kjo ka qenë, domethënë risia gjatë veç po du me unal se kjo është njëri prej skandaleve që e keni zbulu gjatë zgjedhjeve, s'kemi mri me folë për te se i patëm zgjedhjet. Mirë po, shumë shpesh ju që 3-4 vjetë shkruni për ndikimin e pareve të shërbimeve të ndryshme në informacion. Njerës nuk e kanë marë seriozisht që atë ose të teori derisa ju keni dalë në fund me rezultat që paret tash e kemi rastin skandaloz ku paret edhe të shërbimit ton, po edhe informacionet e BIA-s të shërbimit të inteligencës serbisë vinë drejt në Kosovë dhe publikohen medias jo më sërbe, shqiptare. Realisht këto e kemi konstatu qysh në raportin e parë, që narrativa e cila prodhohet në Serbi vjen dhe shpërndahet në mediat e Kosovës pa u editu, pa pas redaktim. Kemi konstatu po ashtu që narrativa e cila prodhohet në Rusi vjen dhe shpërndahet publikut Kosovës pa ndonjë shpjegim dhe pa redaktim. Na nuk kemi mujt me i gjetë kush po i merr parat kesh. Mirë po e kemi konstatu që fenomeni po ndodh. Tash hetimet e prokurisë kanë mri me konstatu në një rast qysh parat prej BIA-s, BIN, Mitrovic, jepen të personat, këto janë ende në nivel të dyshimeve. Mirë po rastin neve na tregon. Dali, që kjo është skandaloze është që dalin portale shqiptare. Dalin portale shqiptare, e ka konstatu edhe hetimi, po e kemi konstatu edhe na me raportet e kalume që dezinformata, qysh prodhohet, qysh gatuhet, vjen edhe rish publikohet në gjuhën shqipe. Pra, nuk po flasim, i kemi identifiku me emra njerëzit, i kemi identifiku me sasi, i kemi identifiku me linqe, edhe i kemi identifiku narrativat e cilat kanë ardhur në vazhdimsi. Pra, kjo është për pjesën e media në gjuhën shqipe ku na vlerësojmë që kemi cenushmëri të madhe. Mas ne kemi marrë edhe ndikimin të cilën dezinformacion
Ata e ka pas në vazhdimsi edhe tek diskursi publik, pra njerëzit po flasin bazu në këto dezinformata. Po është e pamundur me identifiku të gjitha burimet se që vinë. Është e pamundur edhe me i gjetë ku i kam bazën këto mjetet e propagandës, për shkak se një pjesë që përmeni Visari, na dalin që i kam bazë në Macedoni, një pjesë tjetër në Malzi, pjesë tjetër në Serbi, pra është shumë e vështirë që në audiencën online të ashtime mujtë me gjurmu se cilën burim të dezinformatës se ku po vjen. Po, çka është shumë e rëndësi, është që sërish na po vazhdojmë me konstatu që kemi interferim, ndërhyrje të skajshme, tu e përdor dezinformatën vendin tonë. Pra, është, kisha me thonë, shumë në nivel më të lartë se sa në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, ku ata e dinë që e kanë një armik, që është Rusia, e cila i sulmon me dezinformata. Mirë po në anën tjetër, në Kosovë, fenomeni dezinformatës i prek gjitha porët e jetës. S'kena pas diçka, s'po di që kom pa, arrestim që e adreson problemin e dezinformatës, shpërndarjes e dezinformatës. Ne kemi një operacion të madh në Kosovë që është u zhvilluar kundër BIAS, në cilin dhe i tashin arrestu dikun 10 njerëz, të cilët kanë pas qëllimin kryesor në bisedat e veta në 2 vitet e fundit. Qëllimin kryesor e kanë pas me ndiku audiencën, me dhënë informacione për audiencën, me synu me ndërhy në proceset caktuar. Na e përmendim si shembull shumë serioz mënyrën se qysh është organizu komunikimi me media në sulmin e Banjskës dhe qysh mediat e cilat në gjuhën shqipe i kanë shërby grupit Banjskës për me rrit nivelin e panikut në vend dhe për me rrit numrin e viktimave edhe me sjell në Kosovë narrativën për Banjskën të cilën ka dashur Vučići me shpërnda. Pra, ne kemi identifiku portalet e cilat e kanë bërë këtë punë, i kemi bërë debunk me programin e third party fact checking dhe ato janë mbyll tash. Mirë po, aty ka met dhona, kanë met narrativa, ka met një frymë e cila synojke që Banjskën mos me e qujt sulm terrorist, po me e qujt një grup i organizumi fshatarëve të cilët e kanë kap nga një armë të ndryshur dhe po dojnë me luftu. Pra, këtë narrativ ne kemi identifiku të transmituar prej njerëzve të cilët flasin në gjuhën shqipe, të cilët kanë dalë në media dhe kanë synuar me shpërnda këtë punë. Pra, ajo çka është shumë e rëndësishme është që çdo veprim i cili ndërmirret në vitet e tjera e ka një paraprirje. Pra, javët e fundit ne kemi identifikuar një narrativë e cila ka synuar dhe është bërë debunk në Krypometër që përgjithësinë për Banjskën me nis me hjek prej Milan Radojčićit dhe me vendosë të disa politikanë të tjerë. Kjo është një sinjal që tash po dojmë me ndryshu fajtorin kryesor dhe dikush po don me ndryshu fajtorin kryesor. Është dashur që në momentet caktuar prokuroria speciale me reagu me informacione që Milan Radojčići është i dyshueshëm kryesor dhe nuk ka një person tjetër për mi ta i cili është identifikuar. Pra, kemi pas kjo është shumë e rëndësishme. Me shpërlam Milan Radojčić. Me shpërlam Milan Radojčićin dhe shumë interesante kur e kemi analizuar burimin se ka po vjen. Domethënë, për dallim prej herave të kaluara ku shpërlarja e Milan Radojčićit ka ndodhur prej portaleve dhe prej narrativës së brendshme në Kosovë, në këtë rast, në vitin 2025, iniciativa për me shpërla Milan Radojčićin vjen prej Shqipërisë. Pra prej mediave atje të cilët dalin duthirë gjë në burimet, informacione. Ka dhe televizionet, ka analistë të cilët kanë dalë në publik dhe kanë thonë kemi informacione prej inteligjencës të Kosovës, që ata e kanë identifikuar një person tjetër, i cili është përgjegjësi kryesor për Banjskën, nuk është Milan Radojčići. Dhe tash, kur krejt institucionet e Kosovës e thonë që kjo është e pavërtet, atëherë na duhet me kuptu kush ja ka dhënë këtij personi ose këtij grupi të analistëve në Shqipëni këtë informacion. Pra, kemi një tentativë të re që tu përdor mediat në Shqipëni, tash me nis me ardh informacion. A është përmend kjo narrativ për analistin Kosovë? Pastaj ka ardhur riprodhu. Pra, ajo çka është më rëndësi duhet me kuptu që prodhimi i narrativës atje ritransmetohet tash në Kosovë dhe ka dalë bëhet terreni që njerëzit me pas një mëdyshje kush është përgjegjësi, njerëzit me pas një mëdyshje se çka ka ndodhur realisht, e ndoshta në situata të caktuara edhe mu vendos një presion. Mos të harrojmë kur e kemi analizuar kohën kur ka ndodhur ky shpërndarja e kësaj dezinformate, ka qenë 2 ditë para se me dalë vendimi i gjykatës kushtetuese në Kosovë për ankesën e listës serbe. Dhe kjo tashti kur u interpretojke, dalë shumë lehtë një tentativë për mi bo presion gjykatës kushtetuese në vendimarrjen e saj.
Besnik, je në KPM, në Këshillin e Pavarur të Mediave që 4-5 vjetë, tu ka bo një kohë gjatë saj kohe, presionin kryesor që e kom pa une dhe reformën kryesore, më duket që është puna e financimit mediave që e keni bo. Kallëzëm, që ky financimi po na del si problematik edhe në financimin e dezinformatës. Qysh është situata tash me financimin e mediave? Çka është reforma që i keni bo dhe apo ka sukses? Faleminderit për ftesën. Sfarë teme që dezinformimi është problem shumë i madh për gjithë shoqërinë dhe në vetën ngërthen një spektër të gjerë veprimesh dhe akterësh, të cilët synojnë të sulmojnë identitetin e njerit, dinjitetin e tij, me rastet në zgjedhjeve të sulmojnë ose të ndikojnë në zgjedhje, pra prekun edhe sigurinë kombëtare. Pra është një diçka që ndodh me qëllim dhe manifestimi i saj është në forma të ndryshme. Ne si Komisioni i Pavarur i Mediave, brenda jurisdiksionit tonë, synojmë që të veprojmë dhe që të përballemi me këtë fenomen. Qysh jeni përballë? Më duhet të themi që së pari sa i përket jurisdiksionit tonë, ne kemi jurisdiksion tek mediat të cilat quhen tradicionale, pra televizion dhe radio. Ato ne kemi në fuqi kodin e etikës, e cila kërkon nga mediat që të transmetojnë lajme vetëm të vërteta dhe që të mos transmetojnë lajme të rreme, të cilat e dinë se janë të rreme ose do duhet që ta dinin që janë të rreme. Pra, angazhimi jonë është që të ngrisim standardin e raportimit dhe të informimit në media, standardin e programeve në media dhe do me thonë për ta luftu dezinformimin. Mirë, kallëzëmana i shembull konkret që ti mendon që e keni luftu në kohën që ti je në KPM. Qysh e keni luftu? Po, shembull konkret, duhet ta përmendemi rregulloren për koncentrimin e mediave. Do me thonë, ne kemi gjyku se kjo rregullore mund të ndikoj, nëse jo deri në fund, s'paku formalisht. Shpjego ma çka është, shumë i rregullore çka koncentrimi mediave. Kërkon që mediat t'i bëjnë transparente pronarët e tyre. Pra çdo medium i cili ka licencë në KPM është i obliguar që të tregojë deri në pronarin e fundit se kush është pronari i atij mediumi. Shumë njerëz kishin me pyet, a s'ka qenë gjithë kështu, se kur i regjistruan KPM e ki kallëzu pronarin. A s'ka qenë gjithmonë kështu? Duket që s'ka qenë gjithashtu. Qysh është tash? Tash është se duhet të japin informata deri në fund. Realisht ka ndodhur ndryshime të pronësive pa informimin e KPM-s dhe për këtë nuk ka pasur sanksione më parë. Hajde qysh e keni rregullu tash këtë? A është ala punë vullnetare, nëse dën pronarit kallëzon, nëse dën s'kallëzon, edhe ti se din që ndru. Shpetash, ne nuk jemi të obliguar me ditë gjithçka, po ne jemi të obliguar dhe mendoj që do të me promovu standardin, e kemi bërë me dije, gjitha mediumet, që nuk do të tolerohet që dikush të thrasë telefon dhe të thotë që unë s'jam më pronar i kësaj medie. Kjo mendojmë që është kohë e kaluar. Po mirë, ai as telefon s'ka nevojë me thirr. Hiç, me ndru pronarin. Po, kemi marrë edhe veprime konkrete, kemi marrëveshje me ARBK-n për këtë aspekt. Kështu që tash edhe nëse na ndodh kur shkojnë atje me ndru pronësinë, ata i thonë që nuk mundi me ndru pronësinë pa marrë një vërtetim nga Komisioni i Pavarur i Mediave se ju po jeni pronar legjitim edhe doni me ndru pronësinë. Shpjegoje që të puna e ARBK-s është Agjencioni për regjistrimin e bizneseve, me të cilën paraardhjes tonë nuk ka bashkëpunu KPM-ja, nuk ka pas lidhje direkte. Okej. Çka është tash, çka dallon, çka është ky bashkëpunim me Agjencionin e Regjistrimit të Bizneseve dhe KPM-s? Domethënë qëllimi ka qenë që mos mundru pronësia e mediave pa aprovimin e KPM-s. Ideja është që na spaku me ditë, jo na si KPM, po publiku me ditë se kush është pronar i cilës media. E tash Agjencioni për Regjistrimin e Bizneseve, i cili funksionon kuadër të Ministrisë së Tregtisë. A e din cilat janë lista e mediave? Kanë në regjistrin atje, ku bizneset vetë deklarojnë se janë pronare të mediave ku ta diun. E kanë në listën e aktiviteteve. Ata alarmon ty si KPM Agjencioni? A kush të alarmon? Realisht nuk i ofrojnë shërbim. Kështu që vetë personi është i obliguar patjetër të vinë në KPM, edhe kemi pas raste, bile. Domethënë nuk mund ta ndrojsh pronësinë nëse nuk e keni lejet KPM-s, a e të më thonë? Jemi të folë gjithnjë për mediumet të cilat i licencon Komisioni i Pavarur i Mediave. E qartë. A mund është domethënë në ARBK me ndru
apo në agjencionin për regjistrimin e bizneseve, me ndru pronësin pa e marrë një letër prej KP-s? Jo. S'munush. Nuk mund. E çka kontrolloni ju me këtë letër? Kur të vjen pronari i ri i medjes, në për çfarë vettingu ka lënë? Po, do me thonë shikohet pak historia, janë kufizimet ligjore, kush mundet me qenë pronare, kush jo. Do më një farë mënyre... Kufizimet besnik ligjore? Po, për shembull, nuk do t'jetë për shembull një parti politike, ose një bashkësi fetare, ku ta dijune të ngjashme, ose nuk do t'jetë i dënuar, ku ta dijune. Gjitha këto... Je sigurt, shumë më rëndësi, a e lypni ju KPM-ja, një letër që s'është në nënhetime, ai që e regjistron medjen? A e lypni qatë leje? E kemi lyp, do me thonë ato janë kushtet të licencimit. Dhe gjitha kushtet që janë të licencimit për herë të parë, kur regjistrohet një radio ose televizion, ato vlen edhe për pronarin e ri potencial, i cili dëshiron me marrë pronësi në atë medium. Do me thonë janë kërkesat... Shembull, une nuk jam në hetime. Zene që ka dikush që së në hetime, po është në listën e inteligjencës tonë që është person që merr pare prej shërbimeve të jashtme. Qysh e din ti, si KPM, a e ka lënë qatë emën, sepse kemi situatën, po folim për situatën që ekziston në Kosovë, po folim për diçka hipotetike. A e ka lënë qatë emën në për kanalet të AKI-s? Jo, tash na duhet më nalte kompetencat tona, po sigurisht nëse ne kemi informacione të tilla, ne do të jemi të kujdesshëm. Mirë po, parimisht, unë po them, lufta e dezinformimit është diçka që duhet të ketë një qasje holistike. Si Komisioni Power Media, ne kemi disa kufide i ku muj me vepru, po në aspektin tjetër ne po synojmë bashkëpunimet vazhdueshme, sikur që është ky me ARBK-n, po edhe me institucione tjera, aty ku shohim ne që mund të veprojmë dhe mund në çfarëdo mënyre ta reduktojmë dezinformimin ose ta luftojmë deri në fund, ne do të jemi bashkëpunues në atë pikë. Më lejo të them edhe për punën e koncentrimit, se kjo është pjesa e rregullorës pyetje edhe më herët. Do më thonë një pronari, një televizioni me karakter generalistik, që quajmë ne, nuk mund të ketë në pronësi 2 televizione. Kjo do më thonë arsyeja kryesore ndoshta pse është bërë kjo rregullore, ka qenë që të kemi një lloj kontrolli ndaj monopolit, i cili natyrshëm gjen shtrire, sidomos në tregun medial. Më falë që po të vesë, nëse ju do me thonë, një njerës s'po mujnë ka me pas 2 televizione, e 2 vllazën të familjes njëjta, mujnë me pas 2 televizione? Tashi, është kjo rregulloria ka qenë në konsultim. Do me thonë, me regula, unë në emën vllaut, në emën të grus, në emën të djalit, në emën të kushëriut, mujnë me regjistru? Po, të kushërinit, besoj të kushërinit po. Edhe vllaut? Vllaut është, tashi duhet me ba një vlerësim aty, mirë po, me gjithat vllau është, ka organizim ta quajmë është tjetër dhe... Mare dhe mirë, na shqiptarët kena, nëse zbën që shtu e kalojmë këtë regull. Ta mujmë sistemin ty që e ki bo për koncentrim, ta mujmë të e regjistru në emën të një proxit. E qartë. Është e qartë që kjo po bojë gjithë këmë botë. Ne kemi të qartë, do më mundësit manipulative janë të gjera, këto kemi të qartë, do me thonë, nuk është se do të mund të ndalën. Për ata isha kujdesshëm kur thash, s'paku formalisht tentojmë të ndalëm disa gjana. Mirë po, unë besoj që rreziku më i madh është përmes tyne proxive që po i përmend, ku në mënyrë të fshehtë dikush... Hajde ta shpjegojmë proxin, se unë ti pe përmenim pe dim me tu supozu që e din këtë bota. Proxi është dikush në emën të cilit bëhet një punë, që ai s'është i vërteti, po mbrapa atij gjendet dikush tjetër. Po, unë mendoj, prandaj këtu është e rëndësishme që dhe aktorë tjerë të bëjnë hetime të duhura, se megjithatë për nga përgjegjësi që kemi, ne nuk kemi institucion hetus në këtë masë. Ne i qesum regullat, i qesum standardet dhe krasë tyre. Jo veç që si një hetus, besni ka herë thuni s'kena kapacitete me i registru, me i vërtetu këto punë, me i bo, a s'keni kapacitete, se o bo diçka një klishe, s'kena kapacitete. Po, mirë, kapacitetet ka nevoj më rritë, me gjithat nuk duhet të përdoret me ndoj unë si argument mungesa kapaciteteve, nga se kur shteti e sheh me interes dhe me rëndësi me ngrit diçka, me rregullu diçka, duhet të krijoj edhe kapacitetet e duhura. Për shembull, një ligj, kur vjen një ligj i ri, ajo duhet të shkohet edhe impakti financiar dhe resurseve humane. Kështu që mendoj që është diçka, nëse ka mungesë të kapaciteteve, ka zgjidhje.
edhe ato duhet të ndodhin. Që du të me kuptu një gjë që kisha dasht edhe me konstatu këtu. Nuk është problem i hetimit, nuk është problem të cilën mundet me zgjidh as OKI-ja, as prokuroria, as policia. Pra, në fush veprimin global ku jena tu jetu sot, prej indis ti mundesh me mri popullsinë e Kosovës me një platformë të përkthy me ChatGPT për një platformë tillë. Pra, është e pamundur që na me synu me i hetu të gjitha. Ajo që ka du të me bo, është që fillimisht du të mu identifiku dhe me unis trajtimi i dezinformatës edhe të elementeve të tilla, pra me u pa pse po na sulmon dezinformata, prej ka po vjen edhe kush ka interesa pra pasaj. Unë jam kundër thirrjeve që në Kosovë ka nis me u rrit për hetim, për penalizim, për burgosje të njerëzve. Është bukur problematike me siguru. Edukim masiv të njerëzve, identifikim dhe vështirësim të kanaleve. Për mu problemi esencial këtu është... Qysh i vështirëson kanalet nëse jo me dënime? Nuk ka nevojë për dënime, ka nevojë për rregullim të standardeve. Pra media në Kosovë, duhet mu investu në media në Kosovë për me mri deri te standardi ku ata kanë kapacitete intelektuale me nal rrjedhën e dezinformatës. Punën të kapacitetit intelektuale. Çka nëse mediat qëllimisht krishnik nuk dojnë me mri këtë standard? Standardit hu pare. Për ta, standardi ja pa mundësën me i marrë do pare të shpejta edhe të leta. E vërtet, po ajo çka na po e themi këtu, edhe hulumtimet tona po e nxjerrin, nuk janë këto mediat mainstream tona të cilat na i flasim për ditë me to. Jo, çka po thu këtu janë analistat në mediat mainstream tona janë të ndihshme për analistat që të vinë studio e ta përhapin këtë propagandë sepse janë të paguam ti si dim prej kajt janë paguam. Tash duhet me investu në kapacitetet të mediave, të cilat transmetojnë dhe duhet me pas kapacitetet profesionale, me verifiku ata çka po thuhet, me e trajtu. Në studio janë të mbushura me analista të shku live, ç'është mundesh me verifiku? Duhet me bosh përgjegjësi e mediumit me verifiku informacionin të cilën po e transmeton publik. Nuk mundesh me dalë me intervistu njerëz në shesh të cilët nuk e din kush janë, për shkak se potencialisht ata mund me qenë të smut psiqik, të cilët mund me dhënë informacione të pra. Do është me intervenu më ti. Po, janë dy elemente. E para është që te çështja e financimit të mediave, KPM ka bo një hap gjatë mirë, për cilin rregullore kemi rekomandu dhe na si bërnë që mi obligu mediat pronarët që me identifiku përfitusin e fundit, pra cili është përfitusi i fundit. Sado që është vetëm formalisht, unë po du me të regu si njeri që kam qenë mrapa ekipit që kemi hulumtu pronësinë e mediave në Media Ownership, ka qenë tepër sfiduse na me gjithë kush e përfitusi fundit të disa media. Sepse sasia e dokumenteve ka qenë me pothuajse 1000 faqe, ka pas ndërrime të shpeshta të pronarëve, kanë shku pronarët në Hollанд, kanë shku pronarët në Maqedonie, në Serbie, domthonjë pronarë mas pronari, so na e kemi pas të vështirë, mi a qitë pikën me thonë ka dalë se që formalisht që këtë ka pronari i një medjes të caktun. KPM-ja e ka bu këtë hap dhe realisht ashtë në formalisht mediat janë të obligune me deklaru kush është përfitusi i fundit, por kjo absolutisht nuk e zgjidh problemin. Sepse na kemi pa që në kalumen ka pas media që zyrtarisht kanë qenë në pronësi të 2 personave, 3 personave, në ndërkohë mas një përplasje ka dalë që ekziston një marrëveshje mes aksionarëve që është ketë mrapa letra, pra hiç nuk është na për institucionet shtetërore, që pronari i tyre është ketë dikush tjetër. Dhe dyshimet e njëjta janë për shumë media në Kosovë, sepse kjo duhet me spjegu dhe pse prej nga rrjedh. Për shembull, në ARBK unë muj me shku me qelë një biznes dhe në shumicën e rasteve, unë shkoj e qelë një biznes dhe kapitali jam fillestar për hapjen e biznesit është 1.000 euro. Në ndërkohë, unë muj me investu 1 milion euro në ndërtimin e studiove, në gjithë çka tjetër, edhe thjesht mua të këja as ARBK-ja nuk më pyet mua ku i ke marrë ato pare. Edhe që kjo është problemi kryesor për shkak se të na po ngritën biznese, po zhvillohen biznese, zyrtarisht qarkullojnë pak pare, kur i shohum na, e dina që është pare e madhe që po hy. Dhe kjo është problematike. Alu, jetu më thonë shpërlarje të pareve përmes televizioneve? Hyrje e pareve të pista në media. Do më thonë edhe shpërlarje e parave për shkak se shpërlarje e parave në rastet konkrete, që shhynë ato edhe i ulim vlerën. Për shkak mund me thonë që në ndërtimin e këtij televizioni i kum investu veç 100.000 euro. Po njerëz që merren me televizion e dinë që nuk ka të bëjë me 100.000 euro, sepse është sasi pak më e madhe parave. Pra,
Aktualisht ka problematik për shkak se nuk ka një farë sinergjie në mes ARBK-s, mes ATK-s, mes njësisë për inteligjencë financiare, për me e këshyr bizneset që po ndërtohen, nuk është koordinuar, pas koordinu kështu pas e time pak më shumë. Dihet prej starti nëse nuk ka rezultate konkrete, atëherë lirisht mujna me konstatu që nuk ka koordinim të mirë. Çka unë e thash edhe më herët, është fakti që këtu është ngrit shumë zoni. Fakti që këtu janë bu disa mekanizma. Neve na ka ekspozu tash që burimet e dezinformatës ma mi pas në rajon. Nuk kima nevoj me investu pare në Kosovë në televizione për me shpërndani dezinformat në Kosovë, shkon e gjeni televizion në Shqipni edhe mërin krejt audiencën e Kosovës pas një problem, për shkak se këshyrësh në rrjetet sociali, për shkak se këshyrësh në online. Nuk ki nevoj me shti pare në mediat sërbe në Kosovë për me shpërndani dezinformat, sepse e gjeni media në sërbi edhe e bon. Krishnik KPM-ja, a ka naj pushtet fuqi ndaj medjave Shqipnis, nëse unë si qytetar e lajmëroj një qësi rasti që përmenet, që analisti në Shqipni po përhap dezinformata për Kosovë. Unë nuk mu i KPM-s teme në Kosovë me i thonë që ky njeri është rajt për mu, për Kosovë. Me pas mi ndalu transmitimin në kablor që shka ndohë për disa kanale, me pas KPM-ja rol atje, po mi ndalu transmitimin rrjeteve të caktume. Mirë, po qka po themi na këtu është që... Nalu, veç pak, nalu që tu. Cilave kanale ja u keni ndalu transmitimin kablor, me ja përkujtu njerëzve, mus më kujtu? Jënë kanalet ruse, cilat i kemi ndalu. Përveç ruse? Shqiptaren, Shqip? Jo, Shqip nuk ka pas. Disa kanale serbe që kanë shpërnda mesazhe në rastin e Banjskës. Çfarë baze keni përdor ligjoreve që ka zëvendosur? Po, ashtu do me thonë kanë rreziku sigurinë kombëtare, sigurisht që ato kanale ose media të cilat rrezikojnë ose kanë potencial tillë për rrezikim të sigurisë kombëtare, ato nuk do të lejuar që të operojnë. Pse në emën sigurisë kombëtare s'muj me këshyr ndaj kanal në gjuhë shqipe? Tash po na transmetohen në gjuhë shqipe. Jo, muj me këshyr. Muj me këshyr. Nëse vim në një konstatim të tillë, kjo ndodh për çfarë do kanali në çfarë do gjuhë. Duhet me pas parasysh, çka nënkupton rrezikshmëri kombëtare është thirrje e terrorizmit. Pra ti nuk mundesh me pas një organizatë terroriste shqiptare që e ka një kanal të vetë dhe me lënë mu transmetu. Këto elemente tjera, të cilat na flasim, dezinformatën, thirrjet për mosbesim ndaj institucioneve të tjera, nuk e kalojnë këtë filtrin e veprës penale dhe për këtë arsye nuk mundesh me mbyll në këtë drejtim. Çka na duhet me konstatuar që çito burime cilat institucione dhe në cilën kohë jenë të dasht me naj sulmu. Pra, na gjatë kësaj kohë, sa kemi monitoru që një muje sa, kemi pa një penetrim shumë madh në disa pika të cilat neve na kanë dalë si pikat problematike gjatë qytetimit zgjedhjeve. E para, është sulmu gjykata kushtetuese me dezinformata të skajshme për shkak të vendimarrjes të cilën e ka pas për shkak të ankesave të cilat lidhen me formësimin e qeverisë. Pra kemi identifiku një lloj sulmi strategjik ndaj kredibilitetit të gjykatës. E dyta, ka burime të ndryshme. E para janë burimet vendore, po tash na nuk mundna mos me supozu që janë edhe burimet e jashtme të cilat janë tu hedh burime vendore, qytetari thjesht apo portalet në gjuhë shqipe? Janë partitë politike, të cilat tash për me shty përpara kauzën e vetë, që vendimarrjen e vetë të cilën e kanë marrë, synojnë që me ndiku besueshmërinë e gjykatës kushtetuese. Pra thirrjet e njerëzve është ndikim nga jashtë. Partia mundet vetëm me urrejt gjykatën. Po jo me dezinformat, jo me lajme të rrajshme, jo tu e dehumanizu dhe demonizu. Çka o lajmi i rrajshëm? E kalumet e gjyqtarëve, vendimarrja tyne, lidhjet e supozume tyne. Kemi pa, për shembull, kanë nxjerrë diploma të cilat nuk janë të verifikume që ky gjyqtar ka kryer shkollën në Serbi, etj. Pra ka pas një fushat. Nëse dele verifikume, atëherë është këtë tjetër sen. Po dokumentet të cilat i po i sheh prej larg nuk po duken që janë të vërteta dhe kjo kemi gjykat që ka kryer shkollën në Serbi, nuk është ajo diçka dezinformatë që smushme. Po duhet me verifiku. Shumë e jashtëzakonshme. Duhet me verifiku. Edhe në momentin pastaj keni serb që ka kryer shkollën në Serbi. Nuk po flas për serbin, po flas për gjyqtarë tjerë, të cilët janë anëtar të gjykatës kushtetuese. E kemi fushatën shumë të egër ndaj çdo veprimi të policisë të Kosovës në pjesën e veriut. Pra, çdo lëvizje atje portretizohet si sulm ndaj serbëve dhe kjo zakonisht ndodh në mediat në gjuhën serbe. E kemi tentativën për me shpall një gjendje lufte, një gjendje ataku për shkak të drënëve të cilët u supozu që janë në pjesën veriore. Ajo çka është këtu është që ne kemi pas një deklarim të ministrit i cili e ngrit alarmin, po pastaj përkthimi i
i ati alarmi. Në mediat online, ka kalu deri të FSK-ja, ka dalë këtë ushtarët në kazerma, është ngrit niveli i sigurisë. Do më thonë, mediat e kanë pru situatën deri në nivel të luftës. Mediat, kur po flasë mediat, keni parasysh, janë këto faqet fake të cilat kanë prodhu dezinformata tilla dhe kanë pru gjendjen deri në atë situatë sa njerëzit janë friksu mos po kena luft. Dy elemente shumë të rëndësishme po du mi përmend jetë të cilat Apo në veç pak, në qëto po donë Besniku edhe i përmend dy tjera me reagu, urna? Unë deshta më ndërlidh që sa i përket dezinformimin të nësi, dhe me thonë, nuk duhet, është konteksti tash që nuk jemi në pozitën me provu diçka e me prit hapin arshën pastaj. Lufta ndaj dezinformimit do të jetë e njëkohshme dhe paralele në shumë drejtime. Sparin nga aspekti regulativ, dhe me thonë regulatorin këtë rast KPM-ja, do t'i ketë kapacitetet dhe resurset e veta të mjaftueshme që ta operojnë në këtë aspekt. A keni profesional njëri që është i specializuar në dezinformata në KPM? Po kemi ekip shumë mirë profesional më mendoj atu, brenda, specializim në dezinformata tash nuk e di çfarë. Mirë, Besnik, a keni nol najher, a keni këshyr ex officio, najher, naj program, apo naj çka do të naj informat të transmetume në televizionet tona që ka dalë dezinformat? Shife, kjo sigurisht që shikohet, ndoshta në monitorimet kualitative me qujt, nuk jemi në gjendje që kemi mujt me tregu se janë kry punë të caktuara, është pak edhe ma komplekse kjo, mirë po nuk do me thonë që nuk operojnë stafi profesional ato dhe nuk i analizojnë nga ky aspekt. A bën veç me të pyet, me bo një qytetar, me bo ankes që është shpërndani dezinformat televizion? Po, a keni pas? Jo, gjithçysh ajo trajtohet. A keni trajtu diçka të tillë? Ai qytetar të raportimit të dezinformatës televizor? Po, ka pas trajtimi, ka pas gjithçysh. Gjatë zgjedhjeve? Gjatë zgjedhjeve kësaj, muj me thonë, ka pas, do me thonë, ndryshme, do të publikohet raporti nesër sipas gjasave, mirë po muj me thonë që ankesat kryesore që vinë në Komisionin Power për Media, një pjesë të mirë të tyre, sidomos nga aspekti i dezinformatave, ja bojmë forward këshillit të mediave të shkruara. Do me thonë, burimi kryesor i dezinformatave po del që tjetë kryesisht hapësira online. Na e dim që ato, edhe ata nuk i ka njerëzën rroga, 70 njerëz rroga që shi keni ju. Ju pja bëni forward KPM. Ose s'kemi kompetenca. Po, veç, unë po dëves për televizor. Alzom ati televizorin që shi ki luftu dezinformatën televizor. Dërgoj ankesën, do të marrësh përgjigjen sigurisht. Ja, unë po të me kësë oficio, i ki 70 veta të pagum, ka pe këshyri televizionet, ti u identifikoje dezinformatën. Jo, sigurisht ato, do me thonë monitorimet ndodhin edhe ex officio. Sa veta i ki në monitorim të që i këshyru në përti? Jo, 70 e ke rritë shumë numrin. Ani, sa kalzëm ty? Monitorim janë dikun 90 vetë. 90 veta. Nëse mundëm më lidh me ato që e tha Krishniku për deklarimet politike dhe qysh që e përkthehet pastaj në dezinformat. Na duhet me kuptu që shtetet, partitë politike bojnë ka njerë deklarime politike, ka njerë i bojnë disa veprime politike që synojnë me arrit një qëllim, një rezultat në zgjedhje ose diçka. Mirë po, gjithmonë duhet me pas parasysh që çdo qëllime, çdo veprime, ka njerë janë brum, janë gjak për dezinformues, sepse ata e marrin to dhe e multiplifikojnë dhe e rishpërndojnë. Për shembull, po i përmeni dy raste specifike. Na kemi pa kohë të fundit një tentativ televizës vendetose për mos me certifiku listën serbe dhe po ashtu e kemi pa një veprim të KQZ-s mos me certifiku disa gazetarë. Këtu kanë qenë disa veprime, këta mund me thonë politike, i kanë arsyet e veta, dikush mundet me thonë me kundërshtu, pra nuk po i diskutoj ka e aspekt. Mirë po, qysh janë shfrytzu këto? Nëse hynë në Pravda, në bazë analizës tonë, monitorimin tonë, këtu kanë qenë disa prej, nëse mujmë me thonë ashtu, brumi kryesor i dezinformatav që ata e kanë shpërnda. Sepse duke e marrë një veprim politik, ata kthehen dhe tentojnë me shpërnda narrativen kryesore të tyre. Për shembull, ata këto veprime i thonë që synimi kryesor është me i largu serbët prej institucioneve. Synimi kryesor është mos me leju serbët me marrë pjesë në institucione, sepse ata vetëm listën serbe shohin serbe. Do me thonë, se cilën parti politike tjetër e qojnë kandidati vetëvendosës, për shembull Rashiqin që u përmen. Ata vazhdimisht i referohen kandidati i vetëvendosës. Vazhdimisht i thonë, kjo është Serbi i mirë për institucionet e Kosovës. Pra, qëtojnë mënyrat se qysh ata e prodhojnë një dezinformat. Për shembull, gjatë zgjedhjeve, gjatë monitorimit që e kemi pasur edhe dje, është që media serbe dhe media ruse kanë tentu, do më thonë se cilën incident të vogël që mundet me qenë lajmi vërtet,
qoftë blokimi një rrugës atje për shkak një shembjes që ka ndodhur, këto e kanë bërë synimi i qeverisë për me ndalu një fshat me shku me votu. Do më thonë është abnormale, për shkak se ta e marrën një informacion që mundet me qenë i vërtet dhe i japin konotacion dhe synojnë me shty narrative në vetë. Ata narrativat i kanë qarta. Në një synimi kryesor i bashkësisë ndërkombëtare është që me i largu serbët prej Kosovës. Pra, edhe reagimet e ndërkombëtarëve, ata i marrin kënd se po i bojnë vetëm sa për fasadë. Qoftë reagimin e ambasadës britanike që ka qenë për Mirë, e përmen ambasadës duhet ta rikujtu një moment, Visar, kur u lansu projekti i dezinformimit nga ambasada angleze, ambasadori anglez kallzoi qysh në Angli, që atje ku e kanë integritetin e informacionit shumë më të lartë sepse i kanë më të shkolluar njerëzit në për media, ka qarkullu, a e përmeni rastin që ka qarkullu parulla e shtypur në autobus e cila thëjke 300 milion funta çdo vit shkojnë në BE, Bashkimi Evropian vjen se me shku në sistemin tonë shëndetësor. Ky autobus është i njoftun në krejt Anglin që kjo parull e ka fitu, e udhëhequr për ish kryeministrit atëherë Boris Johnsonit, e ka fitu një betej të bazuar në rën midis Anglisë. Beteja ka qenë për me e hjek Anglin prej Bashkimit Evropian, edhe në fund e kanë hjek. Në fund kanë konkluduar, masi që Anglia ka dalë prej Bashkimit Evropian, është konkludu që prap sistemi shëndetësor i Anglisë nuk i ka marrë sot 300 milion që pas kanë pas mi shku Bashkimit Evropian, edhe ambasadori tha, na shoqënia jeme ka qenë ka ra në kurth dezinformatës lemo e juja, e na po munohem këto juve mi mësu, kallëzojke për që të punë. Po, është rast konkret edhe është rast shkollor qysh funksionon dezinformata, sepse na, kur flasim për dezinformatë, njerëz mendojnë që okej, një informacion i rran, cilën na ketë shumë që është i rran edhe në rregull. Gjysa popullatës mundin me kuptu, gjysa jo. Mirë po, dezinformata paketohet kanë njerë me interpretime. Për shembull, dezinformata ruse është e sofistikuar, nuk është komplet e rrame. Thjesht janë dy momente të caktuara që kanë ndodhur në realitet dhe interpretohen pastaj në mënyra tjera, sikur rasti konkret. Pra, na shti ka qenë e vërtetë që 300.000 euro kanë shkuar atje. Mirë po, ndërlidhshmëria e situatës A dhe B, që kjo e prodhon informacionin e rëmë. Për shembull, ka qenë e patëm sfundi një rast dy ngjarje që kishin ndodhur, që edhe kanë mujt me qenë të vërteta, apo që nuk kishin lidhje njëra me tjetrën dhe ajo prodhoi një informacion të rëmë. Për shembull, ato që e përmeni Kreshniku. Për shembull, dron janë parë drona për territor, janë parë dron. Tash kjo çështja e dronëve edhe mundet me qenë në time, edhe mundet me qenë ai dron i pa identifikueshëm, po në ndërkohë në titull u lidh kjo që dron janë pa, FSK-ja mobilizohet. Tash kur i thu njerëzve, janë pa 2 dronë dhe FSK-ja mobilizu, ti thu, okej, po në s'ka lufta. Sepse po mobilizimin në kupton që na jena shkuj, kena moram, t'jena bo gati, po na sulmon dikush. Pra që kjo është ajo mënyra që shpërndohet ka një dezinformata prej 2 ngjarjeve të vërteta, në ndërkohë FSK-ja dul që ka pas një trajnim të zakonshëm. Pas një plan tjetër. Jo, me ta bësh të 2 elemente të rëndësishme me i konstatu gjatë këtyre zgjedhjeve. E para është që kemi pas një rritje të asaj që na e quajmë sulm për personalitetet caktuara për shkak të etnisë së tyre. Pra, kemi disa kandidatë për kryetar të komunave të cilët është tentuar me u portretizu që nuk janë shqiptar për shkak të mbiemrave të tyre ose për shkak se disa prej mbështetësve të tyre janë të etnive të tjera, dhe mendoj që kjo ka qenë njëra prej problemeve të vazhdueshme në komunitetin tonë të rrjeteve sociale. Pra, na kemi tu portretizu njerëz si Ashkali, si Goran, si Serb, cilët janë të garu në partitë shqiptare dhe është u përdor shumë si sulm të e përdor dezinformatën. Dhe e dyta është po ashtu pasoja shumë serioze në demokracinë tonë fakti që dezinformata është i dekuraju gratë me qenë pjesë e politikës dhe vendimarrjes në politikë. Ajo që po mrim me konstatu gjatë gjithë kohës është që në fushatat zgjedhore, kur gratë po janë kandidate për asamble, për kryetar të komunës, për deputet, ato po janë cak kryesor i sulmeve dezinformuese në mënyrat më të ulta dhe në mënyrat më perfide që synojnë ato mi dekuraju për me qenë pjesë e audiencës. Raporti edhe i kaluam, po dhe ky tash po vazhdon me konstatu sulm të organizuar në baza gjinore ndaj kandidatëve gra dhe po tregon që ky sulm është i dekuraju gratë çdo ditë më shumë me qenë pjesë e politikës dhe pjesë e institucioneve tona, për shkak se nuk mrin me u mbrojt
njëjtë si burrat. Ajo që na e konstatojmë vazhdimësi është që ka një tërheqje shumë të madhe të grave prej diskutimit në publik edhe diskursit, prej pjesëmarrjes në hapësirat debatuse, prej pjesëmarrjes edhe në jetën publike, e kjo gjithmonë i atribuohet kësaj sulmit i cili vjen prej dezinformatës, po edhe gjuhës të urrëties që shpërndahet në rrjetet sociale. Besnik, po du me di qaj raport, a ka kësi elemente që i përmenim dhe i tash për afërsisht a edhin raporti që del nesër, që the i KPM-s, apo këto dit, qka e në gjeturat kryesisht në pikat trosha edhin gjatë zgjedhjeve? 5 ankesa, dhe më thonë, kemi një bashkëpunim kemi pas me PZAP-n, për me pas mirë kuptim mes njëri tjetrit se cilat janë përgjegjësitë e KPM-s dhe të PZAP-s, nga se nga njerë nga të roheshin. Ne nuk merremi ta quajmë ashtu direkt me partitë politike në këtë aspekt, po ne e kemi përgjegjësi të shohim atë se çfarë del në ekranet televizive. Prandaj, duke u bazuar në këtë bashkëpunim që kemi, na i kanë dërguar 5 ankesa, të cilat partitë politike i kanë bërë për mos reagim të moderatorit, bie fjala në raste të caktuara. Pra moderatori megjithatë, pavarësisht nëse është ndonjë politikan apo një musafir tjetër, ka obligime të caktuara që të ndërhyjë në rastet kur dikush nxit urrëtie ose në çfarëdo mënyre e prek kodin etikës të Komisionit të Pavarur të Mediave. Përtej kësaj, kemi pranuar dikon 14 ankesa tjera, deri në kohën kur i kam informatat e fundit, por do të dalë raporti i plot. Gjithashtu kemi bërë edhe monitorimin që to të zgjedhjeve, kur do të trajtohen? Trajtimin e kanë marrë me njëherë deri në masën e vendimarrjes që do të jetë nga KPM-ja. Kuptohet që KPM-ja kur të ketë quorum do të marrë vendimarrjen për secilën prej këtyre rasteve. Do s'ka njerë, gjatë zgjedhjeve s'ka vendim. Jo, por ka njoftime për shkelje. Zyra ekzekutive është duke operuar me kapacitetet plota dhe mendoj që ka kryer një punë goxha të rëndësishme gjatë kësaj periudhe. Çka nuk kupton kjo? Çajo pala, merr nai rezultat prej ankesës? Po, më njëherë, do më thonë, na kemi një rregullore për mbulimin e fushatës zgjedhore dhe në këtë rregullore janë parapar reagimet e Komisionit Pavarur të Media më të shpejta krahasuar me raste tjera. A mujë veç me të pyet, gjatë çtën e zgjedhjeve, a keni intervenu te nai media me ashtu nai vretje, njoftim? Po, patjetër. Edhe a ka reagu media? Ka raste. Me evitu. Në shefe, sigurisht që duhet me evitu, nëse ka përsërit njëjtët, atëherë është rasti vetëm e ngarkon veten media, po besoj që reagojnë. Kemi 2 spotet të cilat disa televizioni kanë transmetuar realisht. Çfarë problemi kanë pas ato spotet? Problemi ka qenë i listës srpska, e cila është vlerësuar nga monitorues dhe juristët tanë se ka qenë kundërshtim me rendin kushtetues, pra ka qenë ajo nëse ndoshta e keni pa edhe ju, duhet ta ndalim terrorin, duhet ta rivendosim lirinë, të cilën ne kemi konsideruar se nxit dhundë dhe urrëtie dhe është në kundërshtim me rendin kushtetues të Kosovës. Ka pas një kandidat, nëse nuk gaboj, ka qenë i Ferizajt, ka përdorur një gjuhë jo të përshtatshme për personat që mbajnë burka, i ka quajtur ninja diçka dhe është konsideruar se ajo nuk ka nevojë të fyhet kurkush, përsa ku ajo nuk është ndaluar, duhet trajtuar çdo person me dinjitet dhe me respekt. A keni pas në ankesë për gjuhën seksiste, dezinformata në baza gjinore, dhunën ndaj grave, kështu dhunë verbale më të madhe? Nuk më kujtohet se kemi pas diçka të tillë, po do të vrejet me tutje. Në përgjithësi, ka ankesa, për shembull, edhe për mos respektim të orarit, ne kemi ditarët, që quajmë ditari A dhe B, për kohët që janë të obliguar mediat janë ndajnë. Çfarë keni bën në çto raste? Ka shumë ankesa që, për shembull, debat Prishtinës, i kemi pa të gjithë që televizionet nuk ju kanë ofruar kohë barabartë të gjithëve. A keni dhënë ai vretje? Shëve, secila është trajtuar dhe do të trajtohet në mënyrë meritore. Po, për shkak se, për shembull, ka pas një rast kur nëse i kiti 20 subjekte politike, është pak problem. 10, mos se zmadha, jo 20. Unë thash nëse, se mund ndoshta në vende tjera, është pak problem, nuk e di, a kështë mujt me i ftu 10 persona. 10 kisha mujt, 10 i kom ftu. I kom pas që s'ken 10. Gjithsesi, nëse s'munet 10 për i herë, e ka obligim ditën e nesërme. I ka obligim më një vend 2 herë. Ideja është ta balancoj, nuk është gjithçka bardhëzi këtu, megjithatë mendoj që rregulloria ka ndikuar pozitivisht dhe ka dhënë rezultate shumë mira.
Edhe kryesisht kjo është respektu. Kryesisht. Kjo rregullore sa merite juja, është që 20 vjet, është të hujve që e kanë bërë këtë rregullore. Jo, kjo rregullore është bërë vitin e kaluar. Për cilën rregullore ki fjalë? Kod barabart nuk është e juja, për kod barabart. Jemi të folë për rregulloren. SBE-s prej para se më shpall Kosova e pavarur. Na nuk synojmë marrë merita për çka është bërë më herët. Jo, për cilën rregullore ki fjalën? Rregulloren për mbulimin e fushatës zgjedhore, domethënë nga ana e ofruesve të shërbime medial gjatë zgjedhjeve. Ato janë para pa, domethënë përveç ditave. Kjo është traditë që nga unë miku, po domethënë. Rregullore në gjashtë. Në masën dhe mënyrën sa është tash nuk ka qenë. E çka kemi, në çfarë mase ka? Për shembull, njoftimet për shkelje do të banë brenda 4 orëve, nëse vjen një ankesë, ne si KPM jemi të obliguar me nis procedurën me analizu rastin. Domthonë, kërkesa ka qenë që të ketë një reagim të shpejtë dhe me kohë. A keni reagu? Po, patjetër. Sa raste ju ka gjatë zgjedhjeve me reagu shpejt? Po, unë i përmenda dikun 14 raste. 14 raste. Se është, domethënë, dhe në momentin e funit, janë raste të duke ndodhë, prandaj edhe nuk është se kam atë ta quj raportin komplet, po do të dalë raporti preliminar dhe do të shihen të gjitha. Ka reagime, mos hezitoni për atë pjesë, ka reagime për secilin rast dhe secili rast do të trajtohet me seriozitetin e duhur. Edhe nuk e shohim nëse po bën ankesë një biznesmen apo një qytetar i thjesht. Ne e kemi mendoj obligim që të reagojmë me përgjegjësish për secilin ankesë që vjen kudo dhe në çfarëdo kohe. Po, unë po du nëse mund vetëm sa i përket ankesave edhe narrativave kryesore që në shtyp, po nëse janë 14 ankesa në tonë që ato media që edhe na i kemi monitoru, atëherë në mujme e konstatu që ka një mungesë të theksuar të njohurisë se njerëzve që janë për parti, të bizneseve, të njerëzve që janë etiketuna për media, për me ditë të drejtën e ty në muan ku në KPM. Sepse sasia e gjuhës e urrejtjes është përbo. Në televizione. Po, në televizione. Është jashtëzakonisht shumë më i madh. Pra kemi një mungesë të njohuri, pra ata kanë mas pari nevojë për trajnime, me i shpjegu çka është dezinformata, çka është narrativa, çysh tyhet, çysh mbledhen 5 deklarata të ndryshme në 5 televizione të ndryshme, në mënyrë që me dhonë një perceptim të saktuar. Pra ata kanë nevojë për trajnime në mënyrë që ata me bombardu me ankesa pastaj KPM-n. Prapë du të me kuptu që edhe me kodin e etikës, dezinformata është problem mu trajtu, sepse kodi i etikës është bardhë dhe zi, është e vërtet e pa vërtet, është dhoni hapsirës, mos dhoni hapsirës. Na që ka imi të thonë është që dezinformata vjen të e marë hapsirën, dezinformata vjen të publiku, dezinformata nuk vjen të mos ja dhonë hapsirën, po vjen të e dhonë hapsirën, të dhonë hapsirë për tjertë, vjen e cungume, është shumë problem me i thonë që është e pa vërtet, një diçka e cila vjen gjysmake, ose ripërsëritet në kohë. Pra na do të me kuptu që ripërsëritja e një seni, 20 herë, një seni shumë të vogël, e bën atë sen të madh. Dhe kjo është dezinformata. Kjo është mënyra që është një skandal nështë shumë të vogël, kur të krahason me një skandal shumë të madh, edhe i qetë në kanar njëjtë, këtu vjen efekti dezinformatës. Pra njerëzit krijojnë me kriju percepcion të gabuar për një situatë të tillë. Mirë, është e kape që to shumë mirë, ka njerëz që thonë, domethënë, nëse dikush ka bëu fushat ndaj teje në televizor dhe ka thonë, i korruptum, hajn, një analist e ka sulmu për shembull një politikan. Çka kena pa është që fushata caktume ndaj kandidatëve caktuar gjatë zgjedhjeve, me lansu afera korruptive gjatë zgjedhjeve, me thonë dikujt që së në studio hajn i korruptum. Çka mundet me bëu pala tjetër? Kjo është reklamimi i msheft. Kjo është investimi i msheft në raport me personat e tillë. Ndaj këtyre njerëzve e para është ankesa, e dyta është padia dhe ekspozimi i tyre gjithmonë. Ankesa në KPM, në Këshill të Mediave të Shkruar, ankesa në gjykatë për me mujt me hetstutje. Po çka po vrejmë na është që reklamimi i msheft, se kjo është reklamimi msheft, kjo është fushatë msheft, kjo është pagesë për njerëzit për me të sulmu në mënyrë perfide, është u përdorur shumë si teknikë për partive politike në Kosovë. Pse po e themi këto? Na e kemi vreqë për shkakun komunikata e një partie politike, kur shohët, shpërndahet në 20 portale për me njëherë me titullin e njëjtë. Pra sot, komunikatat për shtyp të partive politike nuk vinë si komunikata, vinë si lajmet finale të shkrume. Dhe ato merren copy-paste dhe vendosen në platformat e mediave. Ripublikimi i komunikatës së një partie politike, mënyrën qysh ata e kanë shkruar. Nën kupton që redaktori mon nuk është në redaksi, po është në parti politike. Dhe ti veç jetu ja dhon hapësirën. Në këtë situatë ti duhesh me shënu që artikullin e ka shkruar partia, jo ti si medium.
Sepse njerëzit janë të prirur që kur të lexojnë mediume me lexu vetëm të vërtetën, jo propagandën e partisë politike. Tash, çka po na del njëve? 2 minuta, Krishnik. Po na del këtu që partitë politike investojnë për me publiku ma shumë lajme dhe analiza ka me identifiku qëtë element, ku na kena me po një portal, sa herë ka qitë LDK, sa herë ka qitë vetëvendosin, sa herë ka qitë një parti tjetër në platformën. Për shkak se gjatë kësaj kohe, Visar, po i kemi 2 minuta në fund, gjatë kësaj kohe sa kemi qenë zgjedhje, është lansu një projekt për luftimin e dezinformimit, në cilin ambasada angleze pagun bursa përmes kallëzojt edhe OGK-s, për që ato, për shkak se është i qelën konkursi dhe të shtunën, po du me kuptu ma mirë qytetari i thjesht, gazetari, hulumtusi, studiusi që na këshyr, kush mundet me aplikojnë qëto bursa për çka janë sa zgjasin, bursat për dezinformim. Po, thirrja është për gazetarët cilët kanë propozimet mira, hulumtimet mira për luftimin e dezinformatës. A duhet gjithë me qenë gazetar, a mundesh me qenë student, hulumtus, sociolog? Është rëndësishme edhe CV-ja, normalisht që mundesh me qenë nëse vjen me ide të mira edhe studius që merresh me punën e gazetarisë, po ideja është me bëu hulumtime gazetareske për dezinformatën, jo raporte studimore që janë për universitete. Sa pare i merë për me studius? Janë 2000 funta të cilat do të bëhet, është një juri e pavarur që e bën vlerësimin, kanë mundu 15 bursa, inkurajohen shumë gratë. 15 bursa ka 2.000 euro kanë mundu. Po, ka 2.000 funta, do që i bjen pak ma shumë se 2.000 në varësit të kësajna, po janë edhe për komunitetet, janë 5 për komunitetet, 5 kanë me shku gjithë qysh për gra, pra i inkurajojmë edhe gazetarët gra që me aplikime. Edhe duhet hulumtimi mu kry prej shtunën përfundën aplikimi, dhe më thonë afati aplikimit, kur duhet mu përëdhu artikulli, emisioni, apo qka do që jetu bo si pjesë? Synimi i bursave nuk është veç mja dhonë parët, për është edhe mja dhonë një urin tonë qysh bëhet një hulumtim. Pra na kemi me i mentoru ata gazetar, kemi me i këshillu, pra kemi i dhonë kohë të mjaftueshme për me bo një hulumtim të mirë. Edhe publikohet ajo? Një muje gjysk është drafti parë, jepen komente, drafti 2, drafti 3, pra është një mënyrë e shkrimit dhe mënyrë e redaktimit që është e sofistikune që synimin e ka edhe, do më thonë, mja dhonë një burs, po edhe mja dhonë një urin tonë se qysh bëhet një hulumtim. Brenda 6 muaj përfundon kjo, duhet përfundon. Hulumtimi duhet përfundon brenda mujit janar, pra publikimet bëhen deri në janar, është pak ma intensiv. Edhe a ofrohet platforma për botim edhe Kallzo.com apo boton edhe tjetër kun? Hulumtimet kanë mu publiku edhe në Kallzo.com, edhe në mediat ku mund me punu gazetar, pra jemi të hapun. Përfshirja OGK-s, që është që tu? OGK-ja lansën çmimin për verifikues të fakteve dhe gazetarët që bojnë gazetari të verifikimit të fakteve kanë me pas mundësinë me apliku në këtë çmim. Faleminderit që ka që kena kohë që kjo bursë të dashën shikues mshelet këtë shtune, të shtunën mshelet aplikimi për bursën që e ka lansu ambasada angleze për me luftu dezinformatën. Ka që kemi për sonte, shihem ne nesër mbrëma njëjtën kohë këtu në ora 7 të vëduga gjenë dhe Kallzo.com.